Ekzemplari është një paraardhës i llojit iguanodonte dhe mund të ketë qenë i gjatë 8 metra me një pesh 5 ton dhe fosili më i madh i zbuluar ndonjëherë në Japoni. Skeleti përket një lloj të ri dinozauri me sqep si pat dhe është zbuluar në qytetin e Mukawa në rajonin e Hokkaidos. Ai përket familjes së Adrozauri herbivori dhe mendohet ketë jetuar në oqean rreth 72 milion vite më parë. Madhësia e trupit të dinozaurit është pothuajse e njëjtë me atë të një elefanti aziatik. Skuadra e shkencëtarëve në drejtimin e Kobayashi, profesor në Hokkaido University Museum, e ka pagëzuar me emrin i shenjti dhe Japonikus nga vendi ku zbulua. Sipas paleontologut, skeleti i përket një mashkulli të rritur me një gjatësi rreth 8 metra dhe me pesh 4 deri në 5 ton. Është një lloj krejt ndryshe nga të tjerët. Ky zbulim ka nxjerrë në dritë një botë tjetër të pavarur të dinozaurëve, të cilët kanë jetuar në Japoni apo në Azinë Orientale me një proces evoluimi ndryshe nga specjet e tjera, tha drejtuesi i skuadrës Kobayashi. Gjendja nën rënojat në Nujore të nxit të mendosh dhe të pranosh hipotezën se disa lloje dinozaurësh preferonin të zinin vend në zonat pranë afër oqeanit dhe janë pikërisht ambientet bregdetare, ato që kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në diversitetin mjedisor dhe natyror, u shpreh ai.